Mirëmbrëma ose mirëdita, nëse gjendemi në këtë qendër tonë shqiptare, falenderoj kryetarin e shoqatës intelektuale që në ka thirrë. Ju falenderoj ju që keni marrë pjesë këtë numër kaq të madh, që s'unë numëroj, arë shumë keni ardhë, po s'keni fajë se na jemi e zezave të vetës. Ne s'kemi mëjtue lirin nga Beogradi, nga dashme nga repë, su kësi ka repë, Miloševiqi, në Srebrenicë 206.000 qenj, edhe në Kosovë pa repë 1.900.000 qenj, ku gjithë kështë bëma keqë. Dëshoni që është tragedi për popullin shqiptarë, Amerika me këtë zemrën të madhe ka sarë në një monë, atje poshtën se nuk mune me ndizhurë, mune me dalë jashtë. Që ka pu kërkush të zërë, gjam bënë nga të këqia. Por, këta njerë që i thonë vetit shqiptarë, dje se shfarë shqiptarë janë, shqiptarë me deshtë, shqiptarë me rozga. Vjen kesi në letën që është ba, që i kërkohet falje Amerikës, i kërkën falje një plakë që benzion që i kërkur se vetë atë gjanë, nuk kërkojnë falje ata që duhet me kërkuve në amën të fejës islame. Edhe në amën popullë shqiptarë, në një zhdashtë, ma te për me reaguë e popullit, jo me qenë me dorëqyqe. Qashtu ma mirë. U falin dhe, bërë zote që për ti simpozjumi, ta bëjmë një kundërshtim, jo vetëm të ati grupi që ka bënë në New Jersey këtë krim, por gjithë atune që rrinë mas kësaj pune, e kemi shumë, kemi shumë, kemi shumë, edhe në Detroit, nuk i keni sot pranishëm. Por, që ka me bërë, shtu e kemi pas në shumë,